Mbresat e një udhtimi janë për herë të veçanta dhe aq më shumë kur prek tokën e shenjtë. Këto impresione i kanë dhënë haxhilerët e këtij viti në aktivitetin për shpirtje dhe nostalgji nga haxhi, i organizuar nga Myftinia e Shkodrës. Myftiu i Shkodrës, ndërsa përshkruan valvitjen e flamurit shqiptar në vendet e shenjta islame, e quan këtë udhtim si udhtimi i jetës. Mirënjohje dhe respekti ndaj të gjithë atyre që Zoti ju ka bërë të mujtën këtë vit për të lartësuar emrin e tij në tokën e tij më të dashur, e për të prezantuar bashkërisht me miliona haxhilerë nga marrë bota në vendin më të mirë të botës, në qafën e mëdhenjshme, po edhe për të lartësuar të gjithë së bashku flamurin ton kombëtar në ato vende të shenjta, për të dëshmuar Shqipëria e për të dëshmuar Shkodrën për haxhilerët e saj, të cilët unë jam i bindur sikurse për çdo vit janë lut për vëllezërit e tyre, janë lut për mirëqenien, për çdo gjë të mirë, edhe për vendin e tyre, për vendlinën e tyre të shtrejtë. Edhe haxhileria Zeynep Dibra, pjesëmarrëse në këtë udhtim, tregon emocionet e hasura ndërsa preki këtë tok. Është një detyrim e muslimanëve, natyrisht ne jemi njerëz me gjunoje, me shumë gjëra të tjera që ndoshta dhe nuk ishim në atë shkollë, por unë mendova çkaj, ishte edhe një gjatë që më ishte edukuar nga axha, qysh në fëmini, qysh 7-8 vjeçë, ai më ka thënë, unë do të marr në qafe, do të shkojmë bashkë në qafe, bile unë kam kënë vogël, edhe thoshe, a ka aty axhë dyqane kukllash, ti lene thot e kukllat se na do të shkojmë atje me lutë Zotin që Zotin me napru të mirat. Më vjen këtë që dëshira ti së realizu, por edhe më vjen mirë që u realizu ajo dëshirë që unë që pat ai u realizu në përmjet meje dhe kur kam shkuar atje te qabja, jam lutë shumë për atë i cili më futin me në haxhin. Haxhi është një ritual tek i cili aspektet shpirtërore duhet të reflektojnë më shumë se sa ato fizike. Ultimi në Mekë bëhet çdo vit ku haxhilerë musliman nga gjithë bota shkojnë në vendin e shenjtë për të kryer një ngaritje themelore të fesë islame, atë të haxhit.